Sipas raportit të Departamentit Amerikan të Shtetit, integrimi i kufizuar ekonomik rajonal dhe botror, paqëndrueshmëria politike e ndërhyrja në ekonomi, korrupsioni, ekonomia informale, vështirësitë të drejtave pronësore dhe sundimi i ligjit, besin çështjet të cilat pengojnë tërheqjen e investimeve të huaja në Kosovë. Departamenti Amerikan i Shtetit vlerëson se pandemia COVID-19 nuk ka gjasa të çojë në ndryshime të konsiderueshme të përhershme në politikat e investimeve. Që nga muaj prill 2020, qeveria kishte miratuar disa masa emergjente që nuk kërkonin ndryshime legjislative. Këto masa janë të gjitha të përkohshme dhe të përqendruara në ruajtjen e niveleve të punësimit dhe ndihmën e bizneseve për të ruajtur likuiditetin. Si të tilla, ato nuk ndikojnë në mjedisin e gjerë të politikës së investimeve. Qeveria gjithashtu njoftoi për një paketë të masave të rimëkëmbjes ekonomike, por që nga muaj prill ajo ishte ende duke punuar në finalizimin e paketës. Se Kosova është me potencial për tërheqjen e investimeve të huaja direkte, e pohon edhe kryetari i Odës Ekonomike Amerikane në Kosovë, Arjan Zeka. Sa prej, si them, të metave të mjedisit tonë për të bërë biznes, se të klimës e investimeve në Kosovë, po vazhdojnë që të bartën nga, të përcilën nga viti në vit, pa pak progres, pavarësisht faktit që vendi ka potencialit më dha për të rreqin e investimeve amerikane dhe investimeve të tjera të huaja, po që pasaj nuk mund të konkretizohem pikrisht për shkak të këtyre të metave përfshirë të edhe mungesën e efikasitetit të gjyqësorit, problemet që ekzistojnë me pronat e ndryshme, perceptimin e lartë për korrupsionin edhe ajo që është më e keqe edhe rezultatet e dobta në luftimin e korrupsionit, po ashtu edhe rrjedhimisht edhe një prani e lartë e ekonomisë jo formale që pastaj bëjnë që vendit mos ia dalë të tërheqë me sukses më shumë investime të huaja direkte. Si pas raportit të Departamentit Amerikan të Shtetit, shumë institucione financiare ndërkombëtare kanë parashikuar që normat e rritjes ekonomike në Kosovë të bien deri në 5%. Raporti tregon se gjatë vitit 2019 nga fluksi neto i investimeve të huaja direkte në Kosovë ka qenë rreth 250 milion euro. Në vitin 2019, fluksi neto i investimeve të huaja direkte në Kosovë u vlerësua në 292 milion dollar apo 247 milion euro, afër mesatarës vjetore 10 vjeçare prej 296 milion dollar apo 250 milion euro. Pasuritë e paluajtshme dhe aktivitetet e qiradhënies janë përfituesit më të mëdhenjë të investimeve të huaja direkte, të ndjekura nga shërbimet financiare dhe energjia. Ushqimi, teknologjia informative, infrastruktura dhe sektoret e energjisë janë rritje dhe ka të ngjarë të tërheqin investimet të huaja direkte të reja. Kryetari i Odës Ekonomike Amerikane shpreh pikpamjen se çka duhet të përmirësoj Kosova për tërheqjen e investimeve të huaja. Njëra prej kërkesave themelore që del edhe si emet nga raporti klimës e investimeve i Departamentit të Shtetit është nevoja për të pasur stabilitet politik, nevoja për përmirësimin e sundimit të ligjit, me qenë se kjo pastaj përkthehet në siguri më të madhe për investitorët e huaj, edhe rrjedhimisht krahas përmirësimit të sundimit të ligjit, edhe luftimi i ekonomisë jo formale i cili cenon mundësitë e barabarta për investitorët në vend. Raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit po ashtu thot se sektori i drejtësisë mbetet i dobët në zbatimin e ligjit. Megjithëse sektori i drejtësisë mbetet i dobët në zbatim, ligjet e Kosovës janë në përputhje me standardet ndërkombëtare për mbështetjen dhe mbrojtjen e investimeve. Në vitin 2016, Kosova ratifikoi ligjin për investime strategjike, që synonte të lehtësonte hyrjen në treg për investitor në sektor kryesor. Si pas Departamentit Amerikan të Shtetit, me gjithë sfidat, Kosova ka tërhequr një numër të investitorve të huaj të rëndësishëm.